Roberta Metsola, politikane kristian-demokrate nga Malta e njohur për qëndrimin kundër abortit, do të jetë presidentja e re e Parlamentit Europian. E zgjedhur në këtë post pas vdekjes së David Sassoli, 43 vjeçaria bëhet gruaja e tretë dhe më e reja në moshë në krye të organit legjislativ të bllokut. Sassoli ndroi jetën javën e kaluar për shkak të problemeve serioze me sistemin imunitar, por mandati i tij do të përfundonte këtë javë dhe ai kishte thënë se nuk do të rikandidonte. Atyre që duan të shkatrojnë Europën, u them se kjo është pjesë e kundër jush. Europa është rikthyer. Europa është e ardhmja. Rroft Europa. Europe is the future. Vive l'Europe. Metsola, pjesëtare e Partisë Popullore Europiane të qendrës së djathtë, ishte mes katër kandidatëve në garë për pozicionin, bashkë me spanjollen e së majtës radikale Sira Rego, polakun euroskeptik Kozmas Lotovski dhe suedezen Alice Bah Kuhnke nga radhët e të gjelbërve. I will fight. Slotovski u qitur nga gara para nisjes së votimit duke i hapur rrugën Metsolës që të merrte mbështetje nga të gjitha partitë e qendrës dhe ato konservatore. Maltezia siguroi 458 vota në favor në parlamentin me 705 vende, deputete që prej 2013-s dhe zëvendës presidente e parlamentit nga viti 2020, ajo të roqi vëmendjen së fundmi pasi zëvendësoi Sassolin, i cili mungoi për disa javë për shkak të sëmundjes. Por nëna e katër fëmijëve është vënë në qendër të kritikave nga disa kolegë për shkak të pikpamjeve kundër abortit, cili zgjon se të vetmit vend të bëhet ku praktika është totalisht e palishme. Ajo ka votuar vazhdimisht kundër rezolutave që njohin abortin si të drejtë të njerëzit, megjithatë ajo është mbrojtëse e fortë të drejtave të grave dhe komunitetit LGBTQ.